أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Falënderojmë Allahun Dhul Xhelal, selam e selavate për Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Vazhdojmë inshallah me dersën e dytë prej meje edhe dersën e fundit prej kësaj tribune, pra dy ditore keni qujt, po ndoshta është më saktë dy netore, pra dy net që kena mbajt. Lusim Allahun e Madhum që me bëu dobishme këto që kena marrë deri tash edhe këto që e marrim inshallah bashkarisht, edhe me bëna si udhëzim dhe praktik, cilin inshallah e përkthejmë pas këtij dersi edhe në vepra konkrete. Tema e fundit për këtë pra tribun është sfida e ballafaqimit me ndalesat edhe haramat. Duheni me pas parasysh që disa prej detajeve ka mundësi edhe me u përsërit, mirë po me u shtru në një mënyrë pak më ndryshe, meqense temat janë të ngjashme edhe të ndërlidhura njëra me tjetrën. Pra boshti i këtyre temave, që ja kena nisë prej realitetit dynjas me Hoxhën Mirësim, edhe kena ndalë të sfidat e ruajtjes fetarisë. Sot, domethënë para meje, Hoxha na foli për sfidat e ruajtjes, sfidat e zbatimit të obligimeve, pra, edhe e përmbyllim inshallah me sfidat e ballafaqimit me ndalesa. Janë një paket shumë e mirë që nëse kena parasysh me lejen e Allahut, pa marrë parasysh problemeve të cilat na dalin, kuptohet që këto nuk janë të mjaftueshme që mi kry krejt, mirë po besoj që janë një bazë shumë e mirë që me u mbrojt prej dyndjeve ndryshme që mundet me na i sjell jeta. Në këtë pjesë do na më koncentru inshallah për sfidan e kohës. Pra kjo kohë ka shumë sfidat. Mirë po njëna prej sfidave më të rënda është, dje e kom përmend pak, sot inshallah nalemi pak më shumë, është normalizimi i haramit. Pra, harami është bërë diçka normal, edhe kjo në vetvete është problem shumë i madh. Pra, mundet më bëni haram, mirë po me të ardhmarrë për ti. Apo me bë dikush një haram edhe më shef. Mirë po me bë haramin edhe pastaj me qit vetë në rrjetet sociale, domethënë kjo është sfide e kësaj kohe. Me bëni një budallaki dhe pastaj vetë me dal me to, kjo është sfide e kësaj kohe që e quajmë pra normalizimi i haramit, e ky është një rrezik shumë i madh, dhe kjo është një prishje pastaj ju e individit po e shoqërisë, Allahu na ruaj. Gjithashtu duhet me ditë që kur flasim për haramet nuk duhet mi kuptu sikurse ndalesat apo pengesat për më kënaq. Pra Allahu i Madhëm në vendet shumë të Kuranit, pjesë të Kuranit, na ka treguar që fene ka përcaktuar që me na lehtësu neve. Pra rregullat fetare nuk e ka qitë që me ta bëj jetën më të vështirë. As më të keqe, as mos me ani lezetin. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithet e shumta na ka treguar që nuk është qëllimi i dispozitave asnjëherë që me të bëj me jetu keq. Me të bëj që këtë dynja me ta bëj helm, në atë kuptim që në rregull e përcaktuar për me shiju xhenetin, e përcaktuar për me shpëtuar botën tjetër e mirë, këtë botë duhesh me vujt, domethënë. Edhe secili haram ta shton vujtjen më shumë. Vujtjet munden më kanë si pasojë mirë, po jo si qëllimi i dispozitave apo ndalesave që në përgjithësi. Edhe pika e tretë inshallah që do na mundu me përmend këtu, nuk është qëllimi mi përcaktuar cilat janë harame. Pra kena me i përmend disa prej harameve, me qenë se pra organizatorët shtu e kanë parapa që mi pru disa shembuj të harameve ndryshme, ndalesave ndryshme, me ilustru, domethënë që çdo që i ka ndalu Allahu i Madhëm, edhe sot shkenca me gjithë zhvillimin e saj i vërteton që janë të dëmshme për njeriu. Pra do mi përmend disa lloje të tyre, mirë po nuk është qëllimi që mi përkufizu haramet, po qëllimi është me ngrit vedijen që me i nal haramet, pra që me u frenu për harameve dhe jo me shqit drejt tyre. E para vëllezër nderuam, secilin haram, edhe secilin halal, secilin obligim, edhe secilin ndalesë. Pra gjithçka që është e përcaktuar në fe, gjithçka është për një urtësi të cilin mund me e ditë ose mund mos me e ditë. A e dim, a nuk e dim, është temë në veti. Mirë po, a ka urtësi, pse diçka është ndaluar, gjithsesi që ka urtësi, meqense kjo është cilësi e çati që i ka vendos rregulla. Pra na e dim për cilësive të Allahut është El Hakim, që është urtiploti, pra, që është i urtë. E nuk ka mundësi çka është El Hakim, domethënë çka është i urtë, me qit secilin gjë në vendin e saj. Pra haramit mi thon haram, halalit mi thon halal. Obligimit mi thon obligim, gjës që është e papëlqyme mi thon e papëlqyme. Pra secilën gjë me e vendos që aty ku duhet. Që kjo është pra cilësi e secilës dispozit në fenë islame, prandaj Allahu thot në Kur'an: "Wa yuhillu lahumut tayyibat wa yuharrimu alayhimul khaba'ith." Pra Allahu ja u lejon juve të mirat.
Ato që janë të mira, Allahu ja u lejon, ja u bën të lejuara, ja u bën halal. Ndërkohë ato që janë të këqija dhe të shëmtuara dhe të fllihshta, ja u bën të ndaluara. Pra, e shohim në natyrën e tij, halali është i pastër edhe i dobishëm. Në natyrën e tij, halali është i ndyt edhe i dëmshëm. Pastaj kjo ndytësi, edhe ky dëm, edhe kjo fllihshti e haramit mundet më shpërnda në forma të ndryshme. Ndonjëherë nuk është e dukshme për secilin. Veçanti nëse është i përlyer vetëm me shumë harame. Dikush i cili e ka prish natyrën e tij duke u rrit mesin e harameve, e ka shumë vështirë me ndi aromën e keqe të harameve të ndryshme. Pra njëjtë sikur se ai që qëndron me një vend ku është një aromë kundërmuese e keqe. Nëse vazhdon për një kohë me qëndru, nuk e ndjen më atë aromë të keqe. I tillë është edhe ai i cili e ka normalizuar edhe është ambientuar me haramet e ndryshme. Tjetër duhet me ditë që harami përveç që është gjuna, mbrëmi kena përmend janë 5 objektivat madhore që kujdeset feja për to. Harami përveç që është gjuna, sa herë që njeriu shkel me një haram, ai shkel mbi 5 objektivat madhore, pra ato që duhet më rujt secili prej neve, dhe ato janë: e para është rujtja e fesë, e dyta është rujtja e jetës apo shëndetit, rujtja e mendjes, rujtja e nderit edhe familjes, edhe rujtja e pasurisë, por kur themi rujtja e nderit familjes, gjithashtu mund të thonë edhe rujtja e pasardhësve. Pra, çto janë objektivat mëdha të shariatit. Edhe feja mundohet apo në atë farë qëllimet e saja e ka që me t'i rujt qëto 5 gjëra kryesore që i ki. Prej fesë deri tek pasuria. Moment që ti e bën një mëkat, moment që ti guxon me bë diçka që Allahu ta ka ndalu, padyshim që në spaku në njërin prej këtyne kemë prek edhe kemë dëmtu. E shumë herë në shumicën e tyre me një vepër të caktuar. Pra, dikush që e hidhron Allahun e Madhun, padyshim që nuk e ka rujt fenë e tij. Dikush i cili merr edhe me pasurinë e tij, bon gjuna, pra bon diçka që është e dëmshme për to, njëjtën kohë mundet me bo, edhe me shkatru pasurinë në mënyrë jo legjitime, për cilën ka me bën llogari, po njëjtën kohë me çat pasuri të shpenzuar shumë herë mundet me bo dhe dëm shëndetit. Madje nëse flasim për alkoolin, i bën njëjtën kohë dëm edhe mendjes, meqense në kohën derisa është i dehur nuk është aty me mendjen e tij edhe kështu me radhë. Meqense përmendëm alkoolin, po ja nisim inshallah mi përmend disa prej gjunaheve të cilat i kum përzgjedh me ilustru e që janë të kategorive të ndryshme. Alkooli, për shembull, që Allahu i Madhum na e ka ndaluar rreptësisht, është një vepër e keqe e cilën njeriu duke e bë e dëmton mendjen e tij, e dëmton pasurinë e tij, e dëmton fenë e tij, e dëmton familjen e tij. Pra, me një mëkat, me një gjuna, me një akt, le të themi, shkakton dëme të shumta për një herë. Prandaj Allahu i Madhum Kur'an, kur e përshkruan alkoolin, thotë: "Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rizqun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun." O besimtar, me të vërtetë thotë pijet alkoolike, bigjozi, idhujt edhe shigjetat e fallit janë vepra të dyta nga punët e djallit, prandaj largohuni nga këto me qëllim që të shpëtoni. Pra, feja po thotë, nëse i kthejmë hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, zgjatet shumë se s'do me e bë temë dëmet e alkoolit. Mirë po feja neve për na përcakton që alkooli është i dëmshëm. Edhe alkooli ka të këqijat e shumta, edhe alkooli i prodhon pasoja shumë negative për jetën e njeriu. Pra ja prish mendjen, e hap derën e zënkave, të dhunës, prishjes familjes, e shkatron pasurinë, sjell varfëri, sjell poshtrim, numëroj sa dush të këqijat që i ka alkooli edhe nuk i kryen asnjëherë. Pra, gjitha këto feja ti ka tregu ty hala pa pas mundësi shkenca me t'i vërtitu dëmet shëndetësore. Hala pa pas mundësi me arë studimet bashkohore të cilët e vërtetojnë një dispozit që Allah i Madhum e ka thënë. Sot, për shembull, nëse kthehemi studimeve bashkëkohore, shohim që Organizata Botërore e Shëndetësisë thotë se alkooli ka rol shkakor, pra është shkaktar kryesor në më shumë se 200 lloje të smundjeve dhe lëndimeve të cilat i pëson njeriu. Pra kjo është në anën e shëndetit. Gjithashtu qendra për kontrollin e smundjeve që njihet me CDC e Amerikës, pra që është kryesore, thekson se çdo pije me alkool rrit rrezikun e kancerit edhe rreziku zvoglohet, thot duke pi ma pak ose duke mos pi hiç. Na me Islam e kena duke mos pi hiç. Pra, pastaj kena një këshill zyrtare të një mjeku specialist kirurg edhe shoqatës që e përfaqëson ai, thekson se alkooli të paktën është shkaktar për 7 lloje të kancerave. Pra, kjo është një dëshmi e prekshme
e vërtetuar shkencërisht me metoda shkencore sot. Mirpo Allahu i Madhum neve na ka treguar që kjo është ndaluar qysh prej kohës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që thuaj se janë bo 15 shekuj. Do të thonë ndalesën ta ka dhënë Allahu i Madhum që mos e bën çdo se që kjo të bën dom. Nëse i kishin marrë me standardin që duan me këshyr mas pari që a muj me vërtetu qëtë dëm që është duke të kësu Allahu i Madhum, atëherë, dhe më thënë, dheri në para, dhe themi 100-200 vjetë, edhe këto 200 vjetë, po thëmë me generozitet, se për ndryshe dheri me 100 vjetë më herët, s'kishin pas arsye mos me pi alkoholi, me qenë se s'kanë mujtë me vërtetu shkencërisht. E kjo pastaj duhesh me matë me secilin vepër tjetër, me secilin makat tjetër, me secilin haram tjetër, kur thot Allahu që është haram, me hek dorë për ti sepse pasojat janë të sigurta, sikurse që janë sigurta sot edhe për alkoholin. Pra mundet më konë një haram që ti sot nuk e din se është haram. Për shembull, nëse përmendim haram është edhe gibeti, për gojimi. Ndoshta me shkencë hala nuk mund më na vërtetu çysh i bën gibeti, mirpo Allahu na ka thënë që me bë gibet është më keq se sa me ja hungër mishin e vëllau tonë të vdekur. Pra ka thënë që kjo është shumë e keqe, shumë e dëmshme. Po mirë, kjo është mirë figurative, nuk e di. Kjo është shumë e dëmshme. Pik. Domethënë Allahu ka thënë që kjo është shumë e dëmshme. Lej filozofi tjera. E marrim inshallah edhe disa prej gjunave tjera me ilustru qëtë rregull të fesë, me ditë që secilin gjuna. Pa më parasysh e ka vërtetuar apo nuk e ka vërtetuar shkenca, nëse Allahu na e ka ndalu, dije që dëmi i tij është i madh. Përmendim një gjuna tjetër që nuk është sikur se alkooli, mirë por që është i përhapur të shumë musliman. Edhe mundohen me manovru me fetvat e dietarëve. Edhe pse fetvat nëse i këshyrim pjesë dërmuese, s'po do me thënë ixhma, me qenë se ka mundësi, do me thënë dikush me kontestu këto, mirë pjesë dërmuese e dietarëve. Spaku të atyre që i pasojmë edhe për cilët jemi të sigurt në mësimet e tyre. Pjesë dërmuese e dietarëve ndalojnë duhanin, pirjen e duhanit. Ndalojnë nikotinën, pra dhe secila substancë tjetër e cila të krijon varësi. Thot dhe argumentojnë me ajete sikur këto. Thot Allahu i Madh në Kur'an: "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka." Me durët e juaja mos shkoni drejt shkatrimit. Mos e mytni veten me durët e juaja. Gjithashtu thot: "Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima." Edhe mos e mytni veten e juaj, sepse Allahu me ju u shkon i mëshirshëm. Qysh do të thonë Allahu ty po të mëshiron. Ndërkohë që ti jetu e çu veten drejt mbytyjes, drejt shkatrimit. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "La darara wa la dirar." Zban as mi shkaktu dëm dikujt tjetër, as mi shkaktu dëm vetes. Gjithashtu thot Allahu në Kur'an ajetin që përmendëm në fillim: "Wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith." Allahu është ai që u lejon besimtarëve të mirat dhe u ndalon të këqijat apo të ndytat. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për diçka që është halal na ka ndaluar që marrim në xhami vetëm për shkak të aromës saj, ju e dini që ajo është hudhra apo edhe qepa. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Man akala min hadhihi shajara ya'ni ath-thum fala ya'tiyanna al-masajid." Kushdo që han prej kësaj pemë, prej kësaj bime, pra e ka pas fjalën për hudhrën, mos vjen asesi në xhamit tona, mos përzihet me neve në xhami, edhe pse me konsenzus është i lejuar konsumimi i hudhrës edhe ka benefitet e shumta. Mirë, por për shkak një aspekti të keq që e ka thënë keni kujdes. Ata është vllazë nderuam. Nëse ne të bindun që duhani është haram, që nuk bën me konsumu për shkak që na ka ndalu feja. A duhet tash në misjellë edhe argumentet shkencore që mu bind? Nuk do duhej me pas nevojë. Po çepi sjellëm edhe pe vërtetojmë që edhe me anën e mjekësisë që kjo është ndaluar. Organizata botërore e shëndetësisë që është institucioni kryesor kur të bëhet fjala për çështjet medicinale. Pra na duhet më mësu që mu referu institucioneve kredibile kur dojmë marr informatat e sakta. Pra nuk mund të marr informatat të mjekësisë në një institucion që është për ndonjë fushë tjetër. I marrim në secilën informat tek burimet e sakta tek institucionet kredibile. Organizata botërore e shëndetësisë e quajnë pra epideminë e duhanit një kërcënim të madh shëndetësor edhe përmend mbi 7 milion vdekje si pasojë e duhanit. Na besojmë që secila vdekje ndodh me caktimin e Allahut të Madhnuar. Po gjithashtu besojmë që besimtarit duhet mi marr shkaqet përballë. Domethënë duhet mi pas parasysh shkaqet përballë. E prej shkaktarëve është pra edhe pirja e duhanit. Tash nëse je i bindur ti që duhani është haram, e në anën tjetër
kur kush për dietarëve s'ka thënë çfarë sevap. Pra, diskutimi është, a është me kru i rënd, pa pëlqyeshmëri e madhe, pra diçka që si ka hije kur qysh me e boni muslimanit mirë, apo është gjuna për cilin ti sa herë edhe cigaren keme dhënë llogaritë Allahu i madhëm për to. Nëse që kjo është dispozita e duhanit. Domethënë, çysh ke mundësi ti me guxu me bëm kat Allahut, edhe pse tham nuk është në rangun e alkoolit. Mirë po prap i prek çato 5 objektiva madhore. Cilat janë këto objektiva? Të harxhon pasurinë, i bën dëm në familje me aromën e më e keqja, bësh shembull i keq për fëmijët e tu. Çush mundesh me ndalu nesër djalit tonë me thënë mos pi duhan, ndërkaq që ti vetë ju të pi. Ai thotë çush bën ti baba edhe unë kam me baba, domethënë një. Veçanti nëse je për atyre që vjen në xhami edhe e ke kuptuar pra që duhet më përkushtu Allahut madhnum. E din që duhet më përkushtu halalet edhe haramit, halalet në kuptimin e veprimit edhe haramit në kuptimin e frenimit edhe mosbërjes ti. Pra ai ty të sheh si model pastaj. Dëmet pra janë të shumta dhe i prekin pikërisht ato 5 objektiva madhore. Një gjuna tjetër që po du me përmend, se thash nuk po du me ndal në asnjë në këtyre gjunave që me trajtu deri në fund, me qenë se për secilin prej tyre mundet me bë disa ligjërat edhe më ushtjellu dëmet edhe më ushtjellu shkaqet pse një haram është haram, edhe me sjell gjitha argumentet, mirë po qëllimi është me ilustru pra ashtu që kanë parapo edhe organizatorët për haramet e ndryshme, të cilat sot i ka vërtetuar shkenca e që ato duhen më konë si bazë që neve me na thirr mendja për disa për cilave nuk e ka vërtetuar hala shkenca, nuk duhet më konë pengesë për neve që me u frenu edhe më ndalu prej tyre dhe që është e përmendje edhe Hoxha Mirësim me pasat ubudien e lënjes së një vepre, e që është pra me mu bo rob i Zotit edhe me pranu Allahun për Zot, autoritetin e tij, kur thot diçka zban, ti me adhuru Allahun duke e kry që zban me frenim. Pra obligimin e kryen me veprim, ndërkohë që mëkatin apo haramet i kryen me frenim. Është një tjetër që urojt mos jetë temë e nevojshme në këtë mjedis. Mirë po fatkeqësisht është temë e nevojshme edhe me kogja urgjencë, edhe jena pak mrapa ndoshta si xhallar, që duhet me trajtu me qenë se është një problem i cili e ka kapluar edhe shoqërinë tonë fatkeqësisht për në Kosovë po them me kompetencë, po nuk mundet më konë edhe këtu ku jemi pa nevojë për trajtimin e kësaj teme. Ajo është droga edhe me llojet e ndryshme të saj. Pra nuk ka nevojë me thënë që droga është haram sepse nuk e di dikush ndonjë njeri musliman e jo musliman që nuk e din që droga është haram. Pra krejt e din që droga është haram. Me qenë se ajo krijon varësi, edhe ajetet të cilat argumentet që janë për alkoolin vlen akoma më rënd edhe më ashpër edhe për konsumimin e drogës. Prandaj gjithçka që kam thënë për alkoolin vlen edhe për drogën, mirë po duhet me pas kujdes që me eduku fëmijët tanë, veçanti të rinj tanë, cilët përzihen në spaku në shkollat e tyre nëse jo edhe më shumë, përzihen me konsumator të substancave të tilla. Duhet me pas shumë kujdes që me i vëzhgu e mos me leju në asnjë formë ja u qartësu rrezikun e këtij mëkati, e këtij gjunahu, edhe bazë për me u frenu edhe për me u ndalu për këtij gjunahu, më kon frika nga Allahu i Madhëm. Sepse vetëm kjo është ajo e cila ta garanton suksesin. Pra nëse i aft me bind një person tjetër që duke kry këtë gjuna është duke hidhru Allahun e Madhëm, rrjedhimisht është duke rrezikuar të ardhmen e tij të përhershme në botën tjetër, edhe lumturinë për atë sa është gjallë në këtë botë, atëherë domethënë me lejen e Allahut ka më u largu. Në moment që mjaftohemi vetëm me aspektet e dëmeve shëndetësore, atëherë pastaj ja nis domethënë shejtani më zbukuru edhe më i bë krahasimet e ndryshme. Sikurse dikujt kur ja përmend për shembull i thotë që e përmendëm duhani është i dëmshëm, thotë edhe një filan pije është i dëmshme, edhe kjari i cili e qet tymin edhe është i dëmshëm. Domethënë krejt janë këto interpretime djallëzore apo të shejtanit, që ka bëu edhe iblisi i madhkum atëherë kur Allahu i Madhëm e ka ballafaqur me rebelimin e tij. Argument pra le të themi faktik apo empirik i shkencës është instituti NIDA shpjegon se përdorimi i drogës lidhet me ndryshimin tru dhe mekanizmat të varësisë. Pra edhe këto janë studime çaq shumë sa që nuk e kam pas nevojshme mi u pru më shumë se sa mi u referu më shumë se sa këtij studimi,
konsumi, meqense kjo është diçka e njohur botërisht edhe e dini gjithkush, mirëpo ajo që nuk është ditë ndoshta në të kaluarën, nuk janë ditë dëmet e sakta, besimtarët e vërtet janë frenuar përkundër sqarimit të dëmave të cilat i ka bërtitu shkenca, vetëm për shkak që Allahu i madhëm pra i ka ndalu. Një gjuna tjetër i cili është i fshehur edhe shumë herë mundesh me qëndru me një njeri, ajo është duke bu që gjuna mirë po ti nuk e merr vesh edhe nuk e din, ka të bëj me bastoret, veçanti ato që janë online. Pra format e ndryshme të vënies së bastit, qoftë për futboll, qoftë janë disa lloje të cilat quhen me forex, janë të përzijera me bastet, ka domethënë lloje të ndryshme të cilat kryhen online, qoftë pokeri online, ku e diunë pra lloje të ndryshme të cilat janë llojet e bigjozit, llojet e kumaris, pra llojet e bastoreve online, të cilat të gjitha janë të ndaluara. Pra fakti që e kryen pe telefonit dhe nuk shkon në kazino, gjithsesi është e ndaluar, edhe dëmet i ka të njëjta. Dëmet i ka të njëjta. Rrjedhimisht gjunahi është i njëjtë. Pra gjunahun e merr edhe pse e ke kry prej telefonit. Thot Allahu madhum Kur'an: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. O besimtarët vërtet pijet alkoolike, bigjozi, idhujt dhe shigjet të fallit janë vepra të dyta nga punët e djallit, prandaj largohuni nga këto me qëllim që të shpëtoni. Innama yuridu shaytanu yuqi'a bainakum al-adawata wal-baghdha fil khamri wal-maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Vërtet djalli mallkum pra shejtani ka qef që mes juve me shkaktu armiqsi, me shkaktu urrejtje në alkool, gjithashtu edhe në fall, pra edhe në bastore, edhe mi u largu juve prej përmendjes së Allahut edhe nga namazi, atëherë a jeni ju ata që ndaleni, a jeni ju ata që pushoni, a jeni ju ata që kur e kuptoni që diçka është haram, duhet me u frenu edhe me u ndal. Gjithashtu Allahu i madhnom na ndalon gjitha llojet e fitimit të pasurisë që janë të ndaluara, e që është argument i përgjithshëm për secilën mënyrë të fitimit që është haram. Thot Allahu në Kur'an: Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. O ju besimtar, mos e hani pasurinë e njëri tjetrit mes juve me të kot, me pa drejt. Edhe nëse e hub pasurinë bastore, e ka humbur dikush pasurinë tonë pa drejt, po edhe nëse e fiton, e ke fituar në mënyrë të pa drejt, jo legjitime. Nuk ka hajër për asaj pasurie, nuk ka zeqat në atë pasuri, nuk ka sadaka në atë pasuri, nuk ka bereqet në atë pasuri. Prandaj ky vest pra për tej varësisë psikologjike që e bën, që organizata botërore e shëndetësisë e radhit tek çrregullimet psikologjike. Pra njerëzit e cilat mirën me lojrat e ndryshme të fatit, e në veçanti këto online, i llogarisin sikurse njerëz me tmeta psiqike. Pra, me çrregullime psiqike. Sikurse njerëz jo normal, më shkurt. Pra, për këtë arsye duhet me pas kujdes, ndër tjera thonë se ky është një çrregullim me shenja të qarta të humbjes kontrollit, prioritet mbi gjithçka tjetër, edhe vazhdim të këtij aktiviteti pavarësisht pasojave. Gjithashtu, pra edhe organizata të tjera shëndetësore të cilat mirën me këtë lloj të aktivitetit, pra analizës le të themi sjelljeve të njerëzve në grupe të ndryshme, me aktivitete ndryshme që mirën, gjithashtu e përshkruan si pra një çrregullim psikologjik që ndryshe pra në origjinale quhen gambling disorder. Duhet me pas parasysh pra që ky çrregullim psikologjik i këtyre njerëzve fatkeqësisht ka edhe mes muslimanëve që ka kaplu, ka ardhur si pasojë jo e mosnjohjes së dëmave, sepse secili është aq i mençur ose aq i zgjuar, çaj që ditë me hap një aplikacion edhe me hyje më regjistruar këto faqe për me lujt pastaj bastore të ndryshme, është mjaftueshëm i zgjuar, unë mendoj që me kuptu që kjo gjë apo ky aktivitet është i dëmshëm për to. Ja harxhon kohën, ja harxhon pasurinë, e bën me nerva, ja shton stresin, domethënë tan kohën është i kyçur, a dha golla, s'la golla, a fitoj, as fitoj, tan kohën i përcjell këtu, e humb kohën pra kot, edhe izolohet me vetë duke u marrë me këtë aktivitet. Pra ai është mjaftueshëm i zgjuar me i pa dëmet. Mirë po nuk ndalet sepse nuk është bind tamam që secili gjuna është i dëmshëm edhe i rrezikshëm për jetesë të rahatshme në këtë botë.
S'munësh me jetu rahat edhe në njëjtën kohë me vazhdu, domethënë me gjunahet e ndryshme. Unë kam këtu edhe disa gjunahe tjera, mirë po shoh që po zgjatet trajtimi i tyre. Një prej tyre është edhe për përmbyllje me këto tek pjesa e shembujve që i kam sjell. Një prej tyre është edhe amoraliteti apo zinaja, e që sjell pasoja shoqërore edhe shëndetësore. Ndër të tjera, përveç që ta shkatron fen, ta hub nurin për fytyrës, edhe nuk të kthehet më asnjëherë edhe pas pendimit. Pra i sjell pasojë të shumta, edhe është një gjuna i fshat i cili është i përhapur pastaj tek vëllezërit të cilët pendohen edhe i tregojnë tregimet e tyre, e kuptojmë sa keq jena si shoqëri, edhe sa i mëshirshëm e sa i durueshëm është Allahu i Madhnuar, i cili na kursen prej dënimit të tij, edhe pse domethënë i kena plotsu gjado parametra që më na kap dënimi Allahut, Allahu na ruaj. Thot Allahu në Kur'an: "Wala taqrabu zina", mos u afroni kurçysh zinas. Pra mos u afroni, nuk po thot mos bani. Gjithashtu thot kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Thuaj besimtarve, le ti ulin shikimet edhe le ti ruajnë pra organet e tyre. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithin që transmeton Abu Huraira, e që është shumë relevant për këtë kohë, thot inna Allah kataba ala ibn Adam haddahu min az-zina. Allahu i lartësuar ja ka shkruar secilit birit të Ademit pjesën e tij të zinas. Adraka dhalika la mahala. Kjo ka me nxon, nuk ka ku me ik. Fa zina al-ain an-nadhr. Thot zinaja e syrit është shikimi. Wa zina al-lisan al-mantiq. Wa an-nafsu tamanna wa tashtahi. Ndërkohë që zinaja e gjuhës është me fol, pra me shpreh, me u shpreh me fjalë të thjeshta. Ndërkohë që mendja apo vetja apo zemra e shpreson pra këtë të keq. Wal farju yusaddiqu dhalika wa yukadhibuhu. Ndërkohë që në fund krejt organet intime ose e vërtetojnë këtë apo ose e përgënjeshtrojnë pra këtë dëshirë apo këtë ramje në zina të njerëzve në përgjithësi. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na urdhëron që me pas kujdes duke na treguar që ekspozimi ndaj afrimit drejt zinas gati se është i pashmangshëm. Pra, në veçantin në kohën tonë. Pra, me sy, me vesh, me gjuhë, me mendje, njeriu pra e bën zinan e cila nuk shkruhet si zina tek Allahu i Madhnuar, nëse është i kujdesshëm për të. Mirë po, moment që kalon kjo edhe bëhet vullnetarisht, atëherë domethënë është vjen gjunahi edhe vijnë pasojat bashkë me to. Kjo është një temë e cila besoj që ka nevojë me u trajtu, edhe pse është pak e zorshme, meqense flitet për nderin e njerëzve. E nderi i njerëzve pra është njëra prej 5 objektivave kryesore të fesë. Nuk na lejohet me e drejtu gishtin ndaj askujt, qoftë si individ, qoftë si shoqëri, pa prova konkrete. Po për shkak të mohabeteve të shumta që i nim prej njerëzve të cilat janë udhëzu, e kemi të domosdoshme me trajtu në mënyrë që me e gjet ilaçin dhe mos me leju në asnjë mënyrë që me shqit drejt kësaj. Pastaj domethënë në cilin nivel të zinas janë njerëzit, ajo është pastaj problem tjetër i cili gjithashtu meriton trajtim. Ajo që po du me thënë përveç pra atyre pasojave dukshme, të njohura, ditura që janë prej zinas, gjithashtu ka dhe pasoja të drejt për drejta shëndetësore, të cilat i vërtetojnë sot edhe institucionet të ndryshme shëndetësore. Në krye metodë është pra Organizata Botërore e Shëndetësisë, e cila përmend thotë se ka më shumë se 1 milion infeksione për shkak të kontaktit intim me partnerë të ndryshëm, pra jashtëmartesor për çdo ditë. Jo për çdo vit, pra statistikat janë mbi 1 milion infeksione. Pra dëmtohet shëndeti njerëzve me smundje të ndryshme, disa prej tyre janë më të rënda, disa prej tyre janë më të lehta, për shkak të mosbatimit të urdhrave të Allahut të Madhnuar. Pra nuk ka mundësi, prandaj kur thonë pra hoxhallar, të cilët i dëgjojmë edhe na mësojnë, kur thonë që nuk ka mundësi mirat tamam, asnjë sistem nuk ka mundësi mirat tamam njerëzimit, përveç shariatit të Allahut, përveç fesë Allahut të Madhnuar, domethënë reagojmë pak si me skepticizëm.
S'ka mundsi Allah, s'ka mundsi kurkush me ta rujt shëndetin, me ta rujt familjen, me ta rujt nderin, me ta rujt fen, me ta rujt ftyrën, përveç se nëse e zbaton në përpikmëri shariatin e Allahut më dhom. Gjithashtu edhe kjo organizatë tjetër e cila i përmend këto smundjet që është për kontrollin e smundjeve, pra që njihet ndryshe me CDC, thotë që zinaja apo kontaktet intime mes partnerëve të ndryshëm, pra jo mes burrit dhe gruas, mirë po duke i ndruar partnerë të ndryshëm, është shkaktar për një numër të madh për një numër tepër të madh të smundjeve. Për me përmbyll, inshallah do ne përmend 5 rregulla praktike, të cilat janë si paketë mbrojtëse për secilin që më urrit prej gjunaheve. Pra, që mos me prit masi ta kuptojmë që Allah e ka ndaluar një gjunah, mos me prit edhe me thënë prit e këshyrim tash e ka vërtetu shkenca ju. Apo ndonjëherë, cila është urtësia e kësaj ndalese. Pra nëse gjithë secila ndalesë, apo secilën urdhëresë në anën tjetër, sepse urdhëresa është ndaluar mos me u kry, ndërkohë që ndalesa është e urdhëruar mos me kry. Pra mundesh me kthy secilën vepër në urdhëresë dhe në ndalesë varësisht prej këndvështrimit që e ke. Pra, secilën ndalesë mos me pritash edhe me thënë e çka është urësia që fshihet brapa kësaj. Kur të kuptoj urësinë, çfarë lo. Po, në shumë rregull janë këto ajetet, Allahu ka thënë që ashtu shumë rregull, mirë po hala nuk e diu në urtësinë, pse ka thënë Allah. Kur të kuptojnë pse ka thënë çfarë heqë dorë prej saj. E kjo nuk është, domethënë diçka që buron për një zemër e cila ka iman. Nuk mundet një zemër e cila ka iman, pra me konë në këtë formë o sidhë në raport me urdhrat e Allahut të madhnom. 5 rregulla praktike përmendim inshallah që me përmbyll këtë pjesë, edhe në përgjithësi pra këtë shpjegim që ka të bëjë me sfidat e ruajtjes nga haramet. E para është mos më mbështet te vullneti, po më ndërtu një sistem. Pra, mos thuj që une jam i fort edhe i boj ballë, nuk i boj gjunohat. Ndërkohë që nuk i ndërtu asnjë sistem mbrojtës. A keni pa shtetet e forta, pra kanë sistemet mbrojtjes ajrore. A nuk thot ai hajtë se kur të musliman unë i çoj aeroplanët edhe pastaj mbrona. Po e ka sistemin mbrojtës të instalu. Edhe na si musliman duhet me pas një sistem mbrojtës i cili na ruan neve prej gjunohave. E prej gjërave kryesore të këtij sistemi apo përbërësve kryesor është me pas një orar të caktuar e që orarin më të mirë është me organizuar rreth namazeve. Pra organizoje komplet ditën tënde para sabahit mas sabahit, para dreke mas dreke, para ikindie mas ikindie, para akshami mas akshami, para jacie mas jacie. Pra organizoje një orar i cili sillet rreth namazeve. E dyta, brenda komponenti i këtij sistemi është shoqëria. Pra nuk muj në asnjë mënyrë me u ndjetë të sigurt, ndërkohë që krejt rreth janë duke bo gjunahe apo duke bo mëkate. E treta është me pas kujdes në cilin ambient jemi, çfarë ambienti frekuentojmë, ku rrim, ku e kalojmë kohën tonë. Edhe katërta duhet mi pas kufit. Do thonë duhet mi përcaktu. Për secilën gjë. Unë shkoj për hatër deri këtu. Unë t'ja boj qefin dikuj tjetër, ama deri këtu. Deri në moment që duhet me prish raportet me krijuesin. Që aty është zonë e kuqe. Partej kësaj unë nuk mundem me shku. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun min an-nas as-siha wal faragh. Thot dy nimetet, dy begatit, shumë prej njerëzve i hupin edhe nuk ja udin vlerën, pra nuk i vlerësojnë. Ato janë shëndeti edhe koha e lirë. Pra njerëz të cilët nuk e kanë një orar e shpërdorin kohën e tyre. Prandaj duhet me pas, është shumë e rëndësishme me pas orar. Unë e kam dëgjuar shumë herë si fjalë urtë se cilën e përdorin njerëzit, e më pëlqen shumë. Thonë që më mirë është me punu kot se sa me qëndru kot. Pra, me veçanti më herët për shembull në Kosovë janë kon pagët e vogla, edhe shumë prej petrive thoshin se ja vlen me punu se është rroga e vogël. Por shumë mirë, rroga është e vogël për një mirë po duke punu, s'paku nuk je duke shpenzu. Edhe kjo është me parametrat e kësaj bote. Ndërkohë që më mirë është me bo një sevap edhe i vogël nëse është,
Edhe nëse duket diçka që është e lehtë me bë, se sa me hub kohën, sepse në moment që je duke hub kohën ka mundësi që me kalu tek gjunahe. Sepse njeriu ose ka me bë diçka dobishme ose ka me bë diçka dëmshme. E dëmshme është edhe thjesht me qëndru pa shfrytzu kohën. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon edhe thot ar-rajulu ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Thot njeriu është në fenë shokut të tij, dostit të tij. Prandaj secili të shikon se kon e ka shok, kon e ka dost. Do të thënë tek ne thënë tregon me kon rrin tregoj kush je. Pra është shumë e rëndësishme sepse njeriu është që një ndikueshme me pas kujdes për shoqërinë në cilën jeton, edhe për pjesën tjetër pra ka argumente të shumta, po duke dashur që mos më zgjas shumë, po kaloj tek mjeti i dytë i cili na ndihmon që me qëndru larg mëkateve, edhe me përballu me sukses sfidën e kësaj kohe që është mi mbyll dyert që të çojnë drejt mëkatit, jo vetëm derën për me bë mëkat. Pra, mos thoj që unë muj me u përzi edhe me nejt me gratë e huja, me qenë se pra unë e di që do të më koni devotshëm. Po hiç mos e ri edhe mos i jep vetit mundësi pastaj me kalu tek diçka që s'ban me kalu. Prandaj Allahu na thot në Kur'an wala taqrabu zina. Mos u afroni zinas. Pra nuk thot mos bëj zina. Sa ajo dihet me dije koft. Mirpo as mos u afro, as mos i jep mundësi. As mos e hap çatin që me i dhën mundësi pastaj duke bisedu, duke afru, edhe pastaj do të thënë me karu edhe me ra në zina. Pra, parimi është sa më larg shkaktarit që të çon drejt gjunahit, çaq më të lehtë e ke me lënë gjuna. Nëse i kthehemi duhanit që ndoshta s'pi pëlqen shumë si muhabet. Pra, nëse i kthehemi duhanit, e din që me një ambient të caktuar, që aty krejt e pin duhanin edhe nuk mundesh mundo. Gjithashtu, në veçanti nëse është mas buke, në veçanti nëse është e shoqëruar edhe me kafe. Pra din që atëherë keme e pi duhanin. Ndroja vëlla, prishe, theja këtë rutinë. Mos e lejo vetin pra me ra në çetë rutinë. Ose dikush për shembull është për atyre që e konsumon alkoolin, mirëpo thotë unë vetëm na hengje kur bëhet. Për shkak që është aheng edhe nuk ka atmosferë pa e bo pak me alkohol. Mos shko hiç në aheng. Leja ahengun komplet, sepse është du të reziku të që drejt një haramit. Edhe nëse shkon me idenë që jo unë rezistoj. Po, 100 herë kom dështu, ama 101 nuk kam rezistu. Pra, mos e mbydhe rrugën, mbydhe derën, mos e jo që me ranë to. E treta, kur e hek në gjuna, kur dënë me largu për jetës, edhe mundohë, veçan të gjuna, cilat i din që e në gjuna, mundohë që mi hek. Provo me zëvënsu me një halal. Gje një halal që është ekuivalent me qëtë haram, po që e plëtson qëtë haram, po që ta hekat atë qefin për ati harami. Pra, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, inneke len të da'a shay'an alillahi azza wa jall illa badalaka Allahu biha ma huwa khairun laka min. Thot për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin që e transmeton Imam Ahmedi në musnedin e tij me senedin e sakt, thot nëse ti vërtet pra e lën një gjë për hir të Allahut të lartësuar, nuk ndodh ndryshe vetë se Allahu i madhum me ta zaventësuar me diçka që është më e mirë për ty. Po, është faza testuese, është faza e sprovës, ama me lejen e Allahut në fund kime përfundu të diçka që është shumë më ëmbël edhe e njëjtë se sa të asaj që e kon duke shijuar që u kon e ndaluar. E katërta, pra nëse shkaktari kryesor që të shtyn me bo gjunahe është shoqëria në të cilin je, urgjentisht ndroje shoqërinë. Edhe kena rastin të ati njeriu i cili ka vra 99 veta. Edhe pastaj është shku tek një njeri i cili e ka pretendu diturin, mirë po nuk u kon i ditur. Edhe i ka thonë cili është problem, cili është mënyra për me u pendu. I ka thonë s'ka pendim për ty. Atëherë ka vra edhe atë njeri edhe i ka bo 100 vrasje, 100 vet i ka vra. Atëherë ka shku tek një njeri i cili vërtet është i ditur. Edhe cila u kon këshilla e këtij diturin e cilit e ka miratu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Cila u kon këshilla e tij, ka thonë largohu për atij vend. Pra largohu për asaj shoqërie, largohu për atij ambienti. Edhe ti, nëse don me hek dorë për një gjunahu, nëse don me u pendu seriozisht për një gjunahu, largohu për atij mjedisi. Edhe nëse të kushton fillimisht,
qoftë për shkak që jem në punë me ta bashkë, qoftë për shkak që mundesh më konë biznis me ta bashkë, qoftë për arsye të ndryshme, qoftë për shkak të atësisë që i ke edhe vetmisë që mundesh me ndi për shkak që s'ke ndonjë shoqni tjetër, nëse e bën për hir të Allahut, ka më të zëvendësuar me diçka më të mirë, edhe rruga drejt braktisjes së mëkatit ka më konë shumë më e lehtë, edhe fundit duhet me ditë që nasi njerëz pra nuk kena mundësi pa bo gjunoha. Nasi njerëz nuk kena mundësi pa shqit në gabime, prandaj duhet mos me pas panik, as nuk duhet me udhërzu, por duhet na me ditë që kena një Zot i cili është shumë falës. Pra, janë dy mashtrime të cilat i përdor shejtani në raport me gjunohen. Ose të bën me udhërzu. Pra, e bën një gjuna, edhe thot s'ka sen më për teje. Puna jote ka marrë fund. Fati jote është vulos. Xhenemi është bo vendbanim për ty. Prandaj s'ke që lodhe shkot, bile knaqën këtë botë. Pra kjo është njëna prej mënyrave që shejtani mashton robët e Allahut. Kur të vjen që kjo mënyrë, kujtoj ajetin e Allahut mëndum, ku Allah thot, kul ja ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, la taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunube gjemi'a, innahu huwal ghafurur rahim. Thuaj o robërit e mi, të cilat e keni tepru me gjunoha, të cilat e keni tepru duke i bot dëm vetës tuaj. Asnjëherë mos e hubni shpresën tek mëshira e Allahut mëndum, sepse vërtet Allahu i mëndum i fal të gjitha mëkatet. Ama të gjitha mëkatet, çfarë do qofshin ato mëkatet, gjitha i falë Allahu i madhum, sepse vërtet ai është falës edhe mëshirues. E nëse në anën tjetër të vjen mashtrimi, në anën tjetër thotë, hajde se s'është kur gjë se ti pendohesh për këto gjunohe. Allahu po thotë që i fal gjitha gjunohet. Domethënë çfarë do gjunohi që i ke botë i pastër si Loti. S'ka dert edhe që e bën ai gjuna punë e madhe, se Zoti është i mëshirshëm, e ti je i pastër. Atër kujtoj ajetin e Allahut ku Allahu thot afa aminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa al-qawmul khasirun. Thot janë sigurt ata prej nëse përkthem bukfalisht i vjen kurthit të Allahut, a janë sigurt ata që Allahu nuk është duke i dhënë afat në mënyrë që ata më mush më shumë me gjunohe? Çush mundesh më koni sigurt që nëse e bën një gjuna edhe nuk ka me ta sjell një gjuna tjetër? E pastaj vdekje nuk ka me të nxënë në një gjendje duke i bë gjuna Allahut mëndum. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që na ka mësuar është që njeriu ngjallet që ashtu që ka vdek. Pra që gjendje që ka vdek që ashtu edhe ngjallet para Allahut mëndum. E thot kur kush nuk është i sigurt prej që ti lloj të drejtësisë së Allahut në raport me ata që e teprojnë me gjunohe, përveç ata njerëz apo ai popull apo ai grupi njerëzve të cilët janë të humburit. Kjo është e gjitha, e lutë Allahun e madhnuar me na bëj për atyre të cilët janë të kujdesshëm në raportet e tyre që i kanë me Allahun e madhnuar, edhe i njohin obligimet e Allahut, i mësojnë ato e pastaj i zbatojnë në përpikmëri, aq sa kanë mundësi, gjithashtu i ndalohen apo frenohen për gjitha ndalesave të Allahut, meqense kur është bërë fjalë për urdhra, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kryeni aq sa keni mundësi, sepse zbatimi i urdhrave është i kurzuar me mundësi. Ndërsa kur ka folur për ndalesa, ka thënë ndalohuni prej tyre në përgjithësi, në plotni, pra nuk ka arsyetim për me i bë haramet. Mundet me pas arsyetim për mos mujt me krye një obligim, arsyetime shariatike, fetare, që janë të pranume, legjitime, ndërkohë që nuk ka arsyetime për me bë gjunohe. Allahu na rujt. Kjo është e gjitha. Sallallahu ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, walhamdulillahi rabbil alamin.